nuk ka hyrë në luftë sukthi me manë. Krize e qmiveve ka goditur edhe investimet publike e private në sektorin e ndërtimit ku kontratat po pezullohen për shkak të shtrendimit të materialeve, pasi janë nënshkruar me të qmimet e vjetra. Sot që flasim, në Shqipëri ka ndaluar pjesa më e madhe e investimeve publike dhe private ndërtimet. Pse ka ndaluar? Ka ndaluar sepse hekur i është rritur tre fish. Shkak për këto situaci pas kreministrit e dirama është lufta në lindje pasi Rusia dhe Ukrajina prodhojnë më shumë drithra gaz e lën të parat të ndërtimit. Janë dy forca përshira një luft, por janë dhe dy tregje të rëndësishme me cilat të cilat tani kanë qërodit gjithë dë njën. Energjia duket së është problemi më serios në këtë kohë krize. Digat kanë shkuar në nivelin teknik. Tani duhet stopoj prodhimi sepse në qofë se digat zbrazën komplet, marin fund për gjithmonë. Dërsa se takon gazit dhe naftës, rama tha në takim e fermerët se kompanit Shell dhe Eni po bëjnë ngërmime, por as një kompani nuk është interesuar për të produar naftë në Shqipëri. Nuk janë të interesuar për naftë në Shqipëri. Sa sitë janë të vogla, kostoja e rafinimit e shumë e lartë, të delë më shtrejnë se sa ta marrë nga fundi botës. Fermerve e i qeverisë u kërkoj që të aplikojnë për naft pa taksa pasi fondi për këtë skem bështetjeje. është rritur me 500 milion lek dhe ka rritur në 1.25 miliard lek në total. Aplikimi do të shtyën dhej në datën 30 mars për shkak të këtu e ditë dhe pushim. Pavarësisht problemeve, bujësia sot nuk krasot ma të të tëjtë viteve më parë për Krye Ministri Rama. Shqipëria, do më thënë, punon dy fishin e tokës bujësore që punon të për para 7-8 vjetëshën.